Parashikimi i shantarit të këshillit kombëtar të PD-s, ja ku shifiton zgjedhjet e ardhshme. I shantari këshillit kombëtar të Partisë Demokratike, Edvin Kulluri, shprehet se krye demokrati Luzin Basha nuk mund të fitoj dot zgjedhjet e ardhshme. Si pas Kullurit, e vetmja zgjedhje është që të kryojt një koalicion i djathtë serios, ndërsa tha se Luzin Basha dhe Partia Demokratike janë dy gjëra të ndryshme. Ky sistem favorizon Partinë Socialiste, e cila ka një elektorat stabël 650 me 750 votues, dhe dëmton opozitën e cila është e përçarë. Rama ka të drejtë për një gjë kur thotë se nuk është vetëm sistemi që të pengon të fitosh. Ne me këtë sistem kemi fituar në 2009-ën. Unë nuk kam asnjë pritshmëri se do të ndryshoj në atë parti, përsa kohë drejtohet në atë mënyrë, përsa kohë i mungon visioni, i mungon kohozioni i brendshëm, përsa kohë nuk ka një profil të qartë politik dhe ideologjik. Është një parti krejtësisht konfuze. Puna është çfarë motori ka Basha, se motor kanë të dy palët. Ti kur hyn në garë me një motor 2000, me një motor një mish, nuk fiton dot një mishi. Duhet të krijohet një koalicion i ri. Un kam folur për një front opozitar. Fronti kërkon disa aktor. Një pjesë e rëndësishme e aktorëve janë ato parti aleate tradicionale që ne kemi komunikuar. Me parti që janë me një këmb në qeveri, me një këmb në opozit, nuk ka marrveshje. Duhet një front realisht të djathtë, këtë të keni dhe të qarta. Me këtë sjellje politike të Opozitës së Bashkuar, un po them këtë gjë. Sot diferenca mes Partisë Demokratike dhe Basha është sa një oqean i tërë. PD dhe Luzim Basha janë dy gjëra të ndryshme dhe kjo nuk të çon drejt fitores, tha Kulluri.